Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në një fshat të Elbasanit ku producenti i njohur Petri Bozo ka përplasur për vdekje një vogëlush vetëm 7 vjeçar. Një nga dëshmitarët e ngjarjes ka deklaruar se autori pretendonte se ka qenë duke lëvizur me vetëm 10 km/h. Ai tha se ishte duke ecur me 10 km/h, tha jam duke ecur në rrugë nacionale, kam të drejtën time, isha me 10 km/h, sqaroi banori i zonës, ndërsa shton se rruga është bërë e rrezikshme në këtë lagje dhe se më parë kanë ndodhur aksidente. Makinës, kaq. Kur e kemi nxirr, e ka nxirr një anë çon aty, e ka nxirr shumë me kujdes. Kaq, çfarë them? Kurse ai shoferi thosh un jam në rrugë nacionale, thoshë. Ke parasysh? Kam drejtën time, ka thënë. Kaq. Ai thoshë kam qenë me 10 km/h. Tani ju jeni banor. Po. Ngjarje të tilla të rënda kanë ndodhur gjithmonë. Edhe një herë këtu pa. Sa rrezikshme është, e di që po aty. Edhe një herë tjetër pa fisi atyre, ka kaluar fëmijë. Afro pak zotrit, lutem. Po çfarë them, s'kam çfarë them, kaq. Sa e rrezikshme është rruga? Është bërë shumë e rrezikshme këtu, sidomos me këtë lagje, është bërë shumë e rrezikshme. Shpejtësi maksimale, tha. Shumë shpejt. E kështë pa një që ka kalu. Ti policisë ka ikë me shpejtësi. Ka hec me shpejtësi shumë lartë. Si ka ikë? Sado që thoshë kam hec me 10, kam hec me 10. Ai ka pa ngjarjen. E morën erë të dolën gjithë burrë nga lokali, nuk rritë makinë, dorë fëmijë nga makina poshtë. Ishte ba fëmijë të qak nga doja, e nga koka ishte ba. Thirrën ambulancën, nuk erdhi ambulanca, e morën me makinë të rastit, e çuan në spital, ka ardhur ambulanca pas çfarë kore. Mbas ikën fëmia nga vendi i ngjarjes. Sa e rrezikshme është rruga për ju si banor? Shumë e rrezikshme është. Shkap u realiz labnotu nuk llogarit sa aksidente kanë bërë. Nuk llogaritet. Shumë aksidente. Sa kam të këtu, të llogarit nuk llogaritet. Nuk e di se është punë, nuk e di se është punë, po ban shumë aksidente.